Plani zyrtar i qeverisë 369 për reforma urgjente në vend ka nevojë për përmirësim, sugjerojnë nga sektori civil. Sipas tyre në 3 muajt e parë duhet të bëhen ndryshime më të hollësishme në shumë fusha, edhe atë në financat publike, ekonomi, gjyqësor, luftën kundër korrupsionit, zgjedhjet dhe sistemin zgjedhor, administratën, kontrollin mbi policinë dhe mbi shërbimet e sigurisë, kuvendit dhe shoqërinë civile. Mirkit e kështu se vo Masat që janë parashikuar nga qeveria në fazën e parë në këto 3 muaj janë shumë të pakta në krahasim me masat që ne konsiderojmë se janë të zbatueshme dhe prioritare në 3 muajt e parë. Kështu që konsiderojmë se ka vend për përmirësim në këtë etapë të parë të planit veprues të zbatimit të reformave. Për këtë arsye, organizatat civile propozojnë formimin e një këshilli konsultativ i cili do të angazhohet për komunikim të rregullt me kabinetin qeveritar. Kryeministri u takua në qeveri me organizatat civile, atëherë ishin të ndarë në grupe për tema të ndryshme, ku i propozuan në rekomandimet tona për të gjithë fushat. Me njëherë pas ati takimi, u shpal plani ashtu quajtur 369, pas kësaj nuk kemi marrë ftesë për takimet të tjera. Sektori jo qeveritar këtë verzion të përpunuar të programi qeveritar e quajti 6-9-12, si pas parimit të njëjt të plani qeveritar 3-6-9. Qëllimi këtyre propozimeve është që të ofron udhëzime dhe aktivitetet të ollësishme, të domosdoshme për kthimin e standardeve dhe vlerave demokratike, si dhe për të arritur përparim në politikat publike. Gjithashtu me këto masa, synohet të kthehet edhe besimi qytetarëve në institucionet kyçe shtetërore.